Mirëdita miq, mirë se u gjej. Jemi bashkë si çdo ditë në programin Si në Familje dhe sot do ta nisim me një produkt të ditës son, që është gëzimi i çdo fëmije ose i kujdo që ndjehet fëmijë në fakt. Janë kumbullat jeshile. Them kështu sepse për ata të rriturit si puna ime, janë një kujtim shumë i bukur i fëmijërisë. Ndërkohë për shumë të tjerë mund të jetë një aleat shumë i mirë për të rënë nga pesha. Frut. Ne do të ndjekim një material shumë interesant me kuriozitete që flasim për historikun e kumbullave jeshile dhe më pas Moza do të sjellë të gjithë talentin e saj në një recetë të jashtëzakonshme me kumbulla jeshile. Ndiqeni. Ja, mirë se na erdhe përsëri. Ja, mirë se të gjitha. Në fakt, siç e tham, duhet ta urojmë së bashku teleshikuesin që na ndjek nga ekrani sepse jemi të dyja mikesha të përditshme të miqve tanë në programin Si në Familje. Kumbla jeshile dhe një sër limona, qep, kastravec, hudra. Çfarë do bëjmë me të gjitha këto? Atëherë, unë sot në fakt desha të bëja një gjell tradicionale të tonë, me kumbla, me qep të njoma dhe me mish qingji. Është një recetë e cilës zonë kjo, Moza? Në përgjithësi është e Shqipërisë mesme, sepse në Shqipërinë e mesme rriten këto pemët e kumbullave të tharta. Bukur. Do të thonë Tirana, Elbasani e përdorin shumë kumbullën në gatim. Si do ta bëjmë atëherë? Nga do t'ja nisim? Çfarë do ta duhet? Janë të gjithë përbërës që do t'i përdorim për të bërë recetën? Atëherë, unë do bëj mish qingji me qep të njoma. Okej. Me kopër dhe kumbull dhe pastaj përgatis dhe diçka tjetër dersa të na zihet gjella. Tashun shumë gjëra mbi tavolinë, këto s'ka mundësi të jetë vetëm të duhen këto. Ja, pecetat kam këtu. Kështu që do ta zgjejmë. Do përgatisim një mishin e qingjit. Ta skuqim. Po do ta kavërdisim. Të nuk të pëlqen fjala skuqje. Kavërdisje se skuqje është skuqja është gjithmonë e dëmshme. Dhe kavërdisja me këtë vajnë e ullirit që e bëjmë në gjithmonë. Kavërdisja... është me butë. është me butë, me mirë. Atëre, le të qërojmë qepët e njoma si presim. Ty... Po t'i heq një cikë tungë të gjitha. Si të soba. Mori zjarë, qingji, mori zjarë. Jo, e bëj për efekt të shpejtësisë gatimit, sepse ne mishi qingjit zjetë shumë shpejt, faktikisht. Po, që mos në marrë shumë kone, dhe unë për vë tani të kavërdiset, dhe do vë dhe qepët të kavërdisem paralelisht me mishin. Ti ke kujtimet e fëmijërisë të lidhura me kumbulla? Shumë. Edhe unë. Sepse unë kam pas pem kumbulle në bache, dhe isha pothuajse gjatë gjithë kohës majtë kumbullës. Plus që kumbulla mua më kujton dhe diçka jo shumë të bukur që më ka ndodhur. Sa themë? Po. Je kacavjerë më shumë se ç'duhet. Jam kacavjerë shumë, por unë nga që kisha shpinë ngjitur të parku, që thonë në këtu të pylli, dhe kishtë shumë kumbla, në kohën e kumblave, ne të gjithë shëqëria e klasës, logaritë mosha 10 vjetë, që, ne kacavirë shumë të kumblat, këpusnim kumbla. Pa. Dhe në kaproja pyllit. Edhe në nëzirin të gjithë dhe para shkollës, gjithë klasën. Po kjo që në kaj sëri shumë simpatike. Po, në nëzirin para shkollës, edhe na ishin nga një notë në sjellje. Po mua më erdhi shumë keq për veten time, se të tjerë duket çan kokën, po mua më ngeli shumë në mendje ky kujtim. Dhe që atëherë unë në fakt nuk është se as e haj akoma as sypja më në pemë. Që në ka një traumë fëmirie, jo thjesht një kujtim. Ajdo, të dhe marrë me qishur gjithë dhe prindës, se na thritën prindët e ke parasysh që...
si bëja të ere që ja, fëmijët tuaj hypin të kumblat, dëmtojnë pyllin. Në fakt, unë nuk është e isha në majtë kumblësë. Pa. Po ishin gjithë klasa dhe në nëndërën gjithë klasa. Me, si i thonë asaj shpres, me të thatin, digjët dhe njomi. Digjët dhe njomi dhe ne, unë u dogja hajtë dhe një, po ishte e unë geni si kujtim dhe e kam këshu gjithë më roja pyllit në kapi. Këshu që, atërë, unë po ka vërdis mishin me qepën. Kam edhur shumë mirë sepse kisha kërkesat në dhaja për mishë. Mishë i qingjit në fakt është i preferuar. Ja, po si që thash më parë, dhe më thënë këtë e bëjt për ndërë të atyre zonjave të shpisë të cilët gatuanin, mërnin ato dy qepë në bace, pak mishë qingjit që kishin në shpi, kumblat nga bacea, i hidhnin aty edhe bënë një gjellë mrekullueshme. Atërë dhe edhe më ca kokra kumbla. Unë nuk e di, a e ke vënë re, Moza, sa shkon çmimi i kumblave, kur sa po dali në treg, është vjen prej floriri. Ja, unë them kjo është çmim abuzus. Sepse në fund fundit, kumbla kumbull është dhe nuk është pjekur, këto janë... Nuk është se kanë përdorim, përdorim kanë, gratë shtatzani duan shumë për shumë. Po? Unë, kur kam pas nusën shtatzan, nëse në Kanada dhe të qëlojo që dëshkoja në atë periudhë, dhe shatë të cilë, ta të lutem dua vetëm kumbla. Dhe në fakt, i qova kumbla, ajo ngri 2-3 kokra dhe nuk u aqë. Të dhe një shtesi pun nepsi. Po në Kanada nuk rritan? Kanada jo, po unë në fakt i pash në një market aty, kishte edhe kumbla. Ata është në kote pas kemi ngritur edhe gjithë të kumbla. E, po kanë tjetër shqie këto? Kanë shqien e na dheut, më më dheut. Kanë tjetër shqie, jo, vërtet. Në përgjithsi frutat. Kripi peri o dha unë, kumblat. Mishin. E kemi parë gjithdo lëvizje që ke bërë. E keni parë. E kemi parë, po gjithë të duhet të themi. Mendoj që të gjithë zonja din të bëjnë këtë, e do thonë që apo nga vënë moza sot në nga knaqë. Tani ti duhet me ndosh pak edhe për zonjat si unë, të një brezi tjetër, që nuk e kanë gatuar këtë. Mund të kenë ngrënë, mund të kenë shijuar, po gjithësësi ndosht ajo të gjitha, se varet nga cila zonë e Shqipëris vjen, për deri sa thua që është më e përdorë në zonë të lojtë kumblash, unë për e lëtë të zjejë ndërko. Sa do bim ne? Ne do bim e diçka tjetër që të mbushim kohë. Ndërsa presim. Prap me kumbla. Edhe kjo është prap me kumbla. Atere, unë në fakt do përdor këtë glurin, që ka kompania të utaj ka si është tani. Po, ndërko, unë e kam zjerë paraprikisht, paraprakisht, se të dobim dhe gafa, a? Sako, o ku shë t'i gjonë? Unë së kërë e fare. E kemi zirë normal, grurë që zirët normal, që të bëhet e butë i ngrënshëm. Bukur. Kjo në fakt është recetë greke. Ha njerë. Është nga këto fshatrat e greqisë si jugut, edhe këto i kanë kumblat, i përdorin. Do përdor kumblat, që do i ndaj, do i pres, do i gjeq nga bërthama. Këta janë të voçkla të voçkla. Voçkla të voçkla. O vjen në periud e vitit që këto... Po unë duhet të heqë këtë, kështë që do marrë një thikun që të heqë. Bëhen shumë... Ose, më falë që ta dhëmë të letë punën, unë t'i presë jashtë asaj, bërthamës. Sa nga këto të duen? Po unë do për një salatë. Salatë kumble. Me grurë. Me grurë, kumble, kastravecë. Do e marinoj me një krem me tahini dhe me limon dhe vajulliri. Tahini, limon, vajulliri, kumbla e shile, lufta e thikave këtu ndërkohë. Lufta e thikave. Jo, këto kur piqen më shumë, ja eqë më kolaj. Do më thë një pret në mes dhe iqet më kolaj bërthama. Po tani janë shumë të vogla. Dhe nuk iqet kolaj bërthama. Dërko mishë aty po në zien. Sa do t'a lëmë mishën, Moza? Dërsa të zirë. Duke provuar me pirun. Pa tjetër, dërsa të zirë. Me metodën e tjetër. Mishët dhe qepa, kuptohet. Përndaj, unë kam zjedhur të bëjtë këtë salatën, kështu që neve kemi kohë që nga gatuohet edhe mishën.
Dhe po bëjmë një vakt të plotë, ë? Po, po, një sallat. Sallat dhe gjell me grur. Në vend grurit mund të përdorni edhe bollgur ose kinoa ose po me grur është receta origjinale asaj zone që kam parë unë. Interesante. Do përdor dhe kastravecin. Që po më bënd ti, po më qëron kumbla, ta, po më i bënd kështë copat vogla, po si kur po i vë këtu, mi vë këtu. Atër, për do të ta letësoj punën, do të jedhësh direkt në tasë. Se që a bërra gabim, nuk e kuptova. Jo, jo, për nga që po i vija ti edhe unë, ku me ndoja që këshin bërthama, jo me t'jesh shumë mirë me vetën tënde. Atër, unë po merë me kastravecin, me qënë se ti e ke përzemër kumblën. Po thashtë të të ndimohi. Kastravecin. Unë do preferoj që kastravecin të përdorë me gjithë lëkur, kështu që të lajmë pakët. I kemi të lara. I kemi të lara, dhe akort. I kemi të gjitha të lara, por nëse ke merakun tëndë, mund të pësh... Kastravecit doja eqë këto farat. Ja. Aromë kastravecit, Ani. Farë me freskët është. Farët duen hequr për të vituar në të lëngun? Po, lëshojnë lëngun. Të dhëmë ti? Kumë da mund të edhim akoma, a? Dhe vëta nuk e kemë baruar dhe tyrën ti. Të dhëmë të kastravecit. Okej. Kumbla si pas dëshirës. Kumbla me shumicë. Me të shmime fantastike. Po, në fakt, në mund të presim atë... Pishen që dhjen vet nga pema dhe në të kapim ato që kanë rëdhë në tokë. Ma më përqenë shumë ka shumë vënde, shumë shtete që në rrugët e... Qyteteve të tyre, mbjellin pemë të ndryshme, mollë, mandarina... Edhe ne kemi me kumblat kuqe. Që mund të hanë, po, edhe ne kemi pemë, kemi të mbjella rrugë me kumblat kuqe. Shumë të bukra. Ku janë këto? Kumblat e kuqe? Rrugët me kumblat kuqe? Që mund të hanë? Pa, që mund të hanë, ne tani nuk do varim në për pemë. Po që i kemi. Dhe në qëpëse ti me qëron akoma kumla, mirë, në qëpëse nuk me qëron, unë dojë bëj një marinim këtyre me kri piper dhe pak limon. Ato jam duke bërë, shiko e kanë atë bërthamën, a që të njom? E kanë të njom, sepse janë të njoma. Sepse janë ende aguride, thuet për kumblat aguride? Unë për kumblat të taj shpreja, kusha kumblat tharta, im pjen dëmbët. Jo, qefi ha kumblat tharta. Po është dhe jo, që kusha kumblat tharta, im pjen dëmbët. Apo së është si shpreja? Po është, se të mpjen më vërta. Po jo, duhet a ketë një kuptim. Duhet a ketë një kuptim kjo, se kotë se ka. A, e ka kështu dhe me thënë që nëse bëm diçka të papjekur, të pamënduar mirë, do t'a pësosh. Një aromë fantastike. E qepës kombinuar me kumbull. Dhe unë tani... Shiko t'i ishe prerë shumë bukur, unë po i presë në mënyrë shumë trashanike. Tani kësaj gjelës duhet i shtoj pak kopër. Gretë që në fillim që mos t'i iki kjo aroma, kemi një kopër të bukur, të bukur, të mirë. Që ka shumë e presë. Tu... sepse qepës njëmë i shkon shumë kopra. Shiko, përsa do të abëm këtë salatën, përsa persona? Për ne të dyja, se gjithmonë. Ne gatuajmë vetëm për vete. Kështu që desha të themë. Unë të salata mund të yjë më shumë në pjesë, sepse gjellën nuk ha. E di. E mbyta në kopër, sepse është fantastike.
Unë them që këtu jemi. Moza. Këtu jemi, do me thënë ka që të bëjmë. Pa. Për ta, me shoshë për ta. Atërë, unë i marinova, pa këto me krip, me piper edhe me lëng limoni. Ndërkohë do bëj një salcë. Me tahini. Me vaj ulliri. Kursim. Vaj ulliri, tahini, krip, piper, limon për sëri. Tahini. Tahini që kujtojmë gjithmonë që është paste e farës së susamit. E farës së susamit. Vaj ulliri. Të grurë është ai, kompanisë Teuta. Atere, bulgur, krip, piper, ja, isë është bulgur, është grur. Bulgrur. Ai është grur. Piper, edhe prap limon. Këtu. Lesë limon dojë edhe akoma, sepse do të ca limon kjo. Prekulli. Pajem një pirun. Do të arrahim. Sepse me lukë nuk në rifet neve. Në mes një qikë të në tavolinë. Kur bëhë pak rëmuj, po nuk ka problem. Sepse kur gatuhet, bëhet rëmuj. Atere, rafim këtë, salës në tajinit. Këtë të shirtë të provosht? Do dhe pak... Ja, vaj ulliri. Vaj ulliri. Të më dishtoj. Po mirë është. Si të duash ti? Mirë është. Po më duke se kur ta ledzova. Me ledzove. Provoje ti dhe më thuaj. Okej. Mirë është? Ishtë tremrove të rinë të pashë. Jo! Qa ka mangët? Jo, o më duke të sikur... Do donë të edhe pak vaj ulliri. E ke qëpë me vaj ulliri. E di pse e thuatë, por është më mirë të shtosh pak ujë se sa vaj ulliri. Qofse do më të holë këtë kremin. Po, po, ato e di ti, Zana. Se vaj ullirit, dhe më dhe më vetë tahini ka ju ndyrë vetë. A, okej, jo, jo, nuk duham të ambin gopim. Mi afton. Shumë pak. Dhe limoni o dhe godxha. Po. Që që nuk ke nevojnë, qëpse do më të olë të sa. Po, jo, jo, mi afton. Dekor ti e di këtë? Ti dhe e provosht të një për kripën piperin? Unë desha kripën piperin, nuk desha... Jo, për të tjera të ishte në regullë. Ti është më duk pak e dëndur, po ajo varet përsta edhe se si do amalgamohet me të gjithë grurin edhe... Pa, është shumë mirë aqë. Le, le, ma lëtë pirunin në vënd. Atërë, të marim një tasë, të bëjmë salatën. Apo do e së shërvirin direkt atje, të pasat e komodita onë. Unë do i bashkoj këto tani, do i martoj këto gjërat. Martoj. Do t'i martoj, jo, do t'a vendosëm një pjatë të barë. Pa, të barë. Pjatë salate. Pa. Të komodita home, gjithmonë, mos harojmë. Ose atë me cepa të rëmbulla kosur, ose atë me cepa të ndorë. Atërë, unë them këtu. E, mua më pëlqenë shumë. Të pëlqenë këtu. Po, mirë këtu. Jeme kokën mbrapa. Kur jeme kokën mbrapa... Të së të pëlqenë, thuj. Të ka ngellur mëndja diku. Njemi, jo, më ka ngellur mëndja që unë duha të miksoj njërë më vete, pas tajti veta i ta si... Po, po. Gruri. E zirë. Ta se mund të mos të e dhe gjithin, që fësë do? Jo, ndë e të gjithë. Okej. Sepse është mjaftushëm, është shumë mirë. Okej. Pa. Është kaqë mirë për në verë. Është salatë shumë e mirë, ma beso. Fantastik. Ma beso që është shumë e mirë. Dhe kjo përzirja e grurit me
kumblën me kastravecin jep shumë në gojë, do më thënë jep... Tani ato i dhe këtu. Ja, dhe shtoj një qik mente. Gjithë e mente. Të vajnë. Mishi, ka nevoj ta kontrolloj njëherë nëse është? Ja, kan, nuk ka nevoj. Okay. Edhe pak borzilok të freskët. Mente, borzilok. Pa. E do ajo. Okay. Do me thonë kemi një recet tipike të Shqipëris mesme dhe një recet tipike të Greqis të jugut. Atër, unë për hetë këtu dhe doja hetë salsë në fund. Dakord. Mendova që duhet të përzije e gjitha të bashkë me... Të përzije në kure hamë. Okej. Okay. Qëfar në gjyra është moza? Gjyra të bukra, po besoj që dhe në shie është me mirë. Atër, unë po filloj të hapë pak vëndë. Dhe të largoj gjëra që nuk do t'i përdorim. Ma? Dhe në basi të kemi shijuar një pjatë me mish qingji dhe kumbla, dhe një salat me grur dhe kumbla, mund edhe të zgjasim me frutat me kumbla. Në bas drekës. Po, ham ca kumbla për ta tretur. Nëse ti e ke zakon, po unë e dua gjithmonë një frut pas dreke. Edhe kumbla do ishe në këtë rast. Ja dhe kjo. Okej. Okay. E vëm një këshune? Po, së ku të vemi pa... Që ta kemi aty? Atër të është një salat me kumbla, me kastravec. Nuk e di sa e shishme, sepse ende nuk e kam provuar, por... është shumë e shishme. Kur vjen puna të këto gatimet vegane, unë të besoj verbërish, sepse e gatuan si për vete. Mishi themi që na ka zirë. Ka një pamja shumë bukur dhe jo. Pa. Kjo është thjesht një gjell me mish. Gjell me mish për të gjitha nënat e reja ose zonjat, zotrinj që sapo kanë hyrë në një në shtëpinë e re dhe në shtëpinë e re, në një marrëdhënie të re dhe duan të lënë pamend partnerët. Me të njëjtën pjatë po punojmë. Se gjell është kjo në fund fundit. Po, po. Përdojmë njërë të veglas këte. Do një garush dhe. Në fakt të ndesha të ndaja, pak... Shapin nga sheqeri. Shapin nga sheqeri. Sepse nuk desha të shërbeja tradicionalisht. Por, dhe shofim dherë në fund, që do bëjmë. Dhe vë këtë kremin, le ti themi, të qepës i njom. Këtu mami jotë për shëmbu, do knaqet shumë që përse ti e mëson këtë gjellën. Se thot, ja, e bëri diçka kjo që do shqe i burin nesër. Shiko, mami im ka arritur në atë pikë që gati shpreson që unë të mos mësoj kur të gatuaj, ose unë pse? Mos të gatuaj ku, që të bëj ajo për mua, sepse tani e ka... Mami, nuk të bëj gjithmonë për ty. E, fali është që ajo do të donte, të bënte gjithmonë. Atëre, di që desha të bëja unë në fakt. Qfar, qfar? Problemi është që tash këto kumbllat të dhëna duhet të qërojmë. Po i qërojmë, dy, tre. Po janë pak të nëzita. Shpete, shpete, ja, hidi këtu. Prit, të do të ndimoj unë. Nuk do të lëkë që të... Shë janë të nëzeta. Një sekundë.
mos më mërzit. Ti do të bësh një krem? Një krem kumbulle. Po, a janë të nxehta? Janë të nxehta, po që unë do e qëroj. Do t'ja iqë të bërtamin. Se do të kesh konsistencat të ndryshme në pjatë? Do t'a kem kremin si për mishit. Okej. Okay. Tani, e di që ti mërzitesh, po, nuk e shumë durim. Po, jam mërzitë në farë. Po, janë ca gjëra që mirë është i bëjmë. Shumë bukur. A e kam përshtypjen që shtypet edhe me... Me blender, po kështë e idur. Kështë e idur bërthama. Pa. E mendova dhe atë? Po, jo, po mendoja tulli që del, mund të shtypet me... Pirun në vënd të blenderit, se nuk e dija në enzë, do me se në e merë... Do e në e marë, sepse... Pak... Po, po, po. Kjo tani që uftofë për shumë. Po, tani uftofë. Uftofu për volum, pak, po s'kash. Moza, edhe pak do fillet i kumë të që. Ja. Do jam ftorë, jam ftorë. Tani, po nuk kam duart e tua. Okej. Okay. Të edhim pak, do edhe nga ky lëngu që nga kam ngelur këtu. Ua, qa qetësie më e Vlerin, po pse ka që qetë? Me zi po të presim. Pse ka që qetë? Këtë një krem, shumë pak krem, sa për të dhëra të thartirën e kumbullës, t'ja apë mishit. Tani, moza po fluturon. Një sekund, mos më mërzit prap, mos më mërzit, kemi lënga ty sa të duash. Ha njerë. Ja ky lëngu që na ka ngelur. Se o e bën ashtu si që ka në mëndje. Po se normal. Sepse, këshu është kur edhe shumë mish. Gjithë mish e ka fajnë këto. Ashtu dhe. Ashtu dhe. Dhe. Që e kemi fix. Se gjithë kjo është që të marja të thartirën e kumbës, ne t'ja kalojmë mishit. Pra nda e bëra unë gjithë këtë zhurmë këtu. Gjithë këtë luft. Edhe gjithë këtë përpjekje për të nxjerë atë që do. Pa. Oke. Okay. Atëherë, këto janë dy receta tona tradicionale të dy zonave të ndryshme geografike. Shqipëria e mesme, tham, dhe Greqia. Të lumshin duart, kemi sallat gruri me kastraveca dhe kumbulla jeshile dhe gjell me mish qingji, qep dhe kumbulla jeshile. Po, kaq, edhe kopër. Edhe kopër. Ndërkohë dhe salatën e kemi marinuar, i kemi dhënë dhe në gjik edhe bërë zilok. Dhe i kemi edhur një salcë tahini, vajulliri, kripi per. Dhe, këto gjëra që me zi bëhen, si që thash, të detyrojnë të nxjerrësh gjuhën jashtë, për frut, keni një tas plot me kumbulla jeshile. Me kujdes, sepse ndoshta përtypja më shumë se ç'duhet e kumbullave mund të sjellë efekte kolaterale, por ne do të flasim për këto vetëm pas pak me Anila Kalleshën, e cila do të na tregojë të gjitha vlerat ushqyese të kumbullave jeshile. Për momentin do të ndajmë me mozën duke falendëruar si çdo ditë. Faleminderit dhe juve, do të durimin.
Ne kemi durim për të qjuar këto që na sjellti këtu në studio, kemi durim me kile, me tas, me fas. Do të ndiqni ndërkohë një material që kanë përgatitur gazetarët tanë që sjell të tjera kuriozitete lidhur me kumbullat jeshile. Hajde, moza. Do hanë kumbulla. Mund